sulmet e organizuara dhe të armatosura kundër institucioneve shtetërore nuk tolerohen dhe ndëshkohen me ashpërsinë më të lartë të paraparë me ligj. Për vepra penale për të cilën akuzohen, të ndaj secilit prej tyre të shqiptoj dënim maksimal të paraparë me ligj, jo më pak se burgimi i përgjithshëm. Kjo çështje nuk përbën thjesht një procedurë penale kundër disa individëve, ajo përfaqëson një përballje të drejtë për drejtë ndërmjet rendit kushtetues të Republikës së Kosovës dhe një veprimi të organizuar, të armatosur dhe të qëllimshëm për ta cenuar. Ngatërsia e këtyre provave rezulton një tablo e qartë, koherente dhe juridikisht e pakontestueshme, sepse këtu nuk kemi të bëjmë me një rast të një incident të izoluar, por kemi të bëjmë me një organizim të mirëfillt kriminal me qëllim terrorist dhe me synim të cenimit të rendit kushtetues të sigurisë së Republikës së Kosovës. Fillimet e këtij organizimi nuk datojnë realisht nga me datën 24 shtator 2023. Ato dokumentohen qartë që nga takimi i datës 13 tetor 2021 në qytetin e Rashkës, në Republikën e Serbisë, ku është kërkuar armatosje, mobilizim dhe përgatitje për rezistencë të armatosur kundër institucioneve të Republikës së Kosovës. Deklaratat e dhëna në atë takim kanë përfshirë thirrje për mbështetje shtetërore dhe veprim të armatosur, kanë zbuluar elementin thelbësor të kësaj çështje me paramendimin dhe synimin për përdorimin e dhunës si mjet për realizimin e objektivave politike. Ky qëllim nuk mbetet në nivel deklarativ, por materializohet në praktik. Në fund të vitit 2022, gjatë vitit 2023, evidentohet një përshkallëzim i qartë i veprimeve kriminale që kanë përfshirë sulmet ndaj policisë së Kosovës, sulmet ndaj gazetarëve dhe institucioneve zgjedhore, vendosjen e barikadave dhe përdorimin e mjeteve shpërthyese në këtë vend. Gjithashtu si edhe sulmin ndaj KFOR-it, ku janë lënduar mbi 90 ushtarë të KFOR-it. Këto nuk janë ngjarje të ndara apo të rastishme, por fazat e një plani të strukturuar që kulmon me sulmin e datës 24 shtator 2023. Sulmi është realizuar me armë automatike, raketa HELS dhe me mjete shpërthyese, pamjet filmike dhe raportet forenzike e bëjnë të pamundur çdo interpretim tjetër. Bëhet fjalë për një sulm të organizuar, të koordinuar dhe të armatosur rënd. Pasojat janë të rënda dhe tragjike. Humbja e jetës së zyrtarit policor Afrim Bunjaku në krye të detyrës. Plagosja e zyrtarëve të tjerë policor. Rrezikimi serioz i jetës së qytetarëve në atë vend, si dhe dëmet të konsiderueshme materiale. Sasia e armatimit të konfiskuar është trëndice. Armët automatike dhe numri i madh i tyre, raketa helse, mortaja, mina dhe eksploziv, qindra mjera fishek dhe pajisje ushtarake. Ky arsenal nuk i përket logjikës së vendmbrojtjes personale, por as asaj të operacioneve ushtarake të mirëfillta. Nga kjo gjendje faktike rezulton pas një dyshim se janë përmbushur elementet objektive të veprës penale, terrorizmi dhe vepra penale kundër rendit kushtetues të sigurisë së Republikës së Kosovës. Është kërkuar armatosje me paramendimin dhe synimin për përdorimin e dhunës si mjet për realizimin e objektivave politike. Ky qëllim nuk mbetet në nivel deklarativ, por materializohet në praktik. Në fund të vitit 2022, gjatë vitit 2023, evidentohet një përshkallëzim i qartë i veprimeve kriminale që kanë përfshirë sulmet ndaj policisë së Kosovës, sulmet ndaj gazetarëve dhe institucioneve zgjedhore, vendosjen e barikadave dhe përdorimin e mjeteve shpërthyese në poligonin Pasuljanske Livade në Republikën e Serbisë pa pengesa nga autoritetet përkatëse. Janë realizuar ushtrime taktike me armë, eksploziv dhe mjetet e blinduar në lëvizje. Dhe gjithashtu janë planifikuar në mënyrë të detajuar operacionet për këtë rast. Janë sekuestruar harta me pozicionet e sakta të
për vendosjen e grupeve në zonën e manastirit dhe rreth fshatit Bojnsk, përfshir harta topografike dhe satelitore nga Google Maps. Po ashtu janë gjetur skica të realizuara përmes dronëve, si dhe dokumentet që parashohin vendosjen e flamojve të Serbisë në pika strategjike në veri të vendit, me qëllim përcjelljen e mesazhit dhe kontrollin dhe prezencën e tyre në atë vend, Kosovës dhe Republikës së Serbisë. Gjithashtu janë gjetur lista pjesëmarrësish, struktura komanduese dhe dokumente të tjera që dëshmojnë se një organizim i mirëfillt dhe qindra mjera fishek dhe pajisje ushtarake. Ky arsenal nuk i përket logjikës së vendmbrojtjes personale, por as asaj të operacioneve ushtarake të mirëfillta. Nga kjo gjendje faktike rezulton pas një dyshim se janë përmbushur elementet objektive të veprës penale, terrorizmi dhe vepra penale kundër rendit kushtetues të sigurisë së Republikës së Kosovës. Elementi subjektiv, pra qëllimi për destabilizim dhe cënim të rendit kushtetues, provohet përmes operatës publike të krejut të grupit Milan Radojčić, të lexuar nga avukati i tij, ku ai pranon organizimin në funksion të krijimit të kushteve për realizimin e ëndrrës së lirisë së popullit të tij serb në veri të Kosovës, si dhe vetë natyrës organizimit dhe ekzekutimit të këtij sulmi. Në të drejtën penale, qëllimi rrallë provohet drejt për drejt. Ai nxirret nga rrethonat objektive, mënyra e organizimit, mjetet e përdorura, intensiteti i dhunës, përzgjedhja objektive dhe pasojat e parashikueshme. Në këtë rast, të gjitha këto elemente çojnë një përfundim të vetëm logjik dhe juridik. Askush nuk pajiset me armë të rënda eksploziv, pajisje taktike dhe mjete ushtarake për të realizuar një protestë apo veprime simbolike. Vetë natyra e këtyre mjeteve dëshmon një gatishmëri për konfrontim të armatosur dhe pranim të dhunës si instrument veprimi. Objektivi i sulmit ka qenë saktësisht Policia e Republikës Kosovës si organi kushtetues i zbatimit të ligjit dhe garantimi i rendit publik, çka e bën këtë veprim një cënim të drejtë për drejtë të strukturës shtetërore dhe të rendit juridik. Nga provat rezulton gjithashtu se pjesëtarët e grupit kanë ushtruar kontroll funksional mbi realizimin të veprimeve, duke vepruar si bashkëkryes në kuptimin juridik me role të ndara, por të koordinuara me një plan të përbashkët kriminal. Prandaj pasojë të koordinuar dhe të armatosur rënd. Pasojat janë të rënda dhe tragjike. Humbja jetës së zyrtarit policor Afrim Bunjaku e përdorimit të mjeteve shpërthyese duke dëshmuar brutalitetin ekstrem të këtij sulmi. Sasia e armatimit të konfiskuar është trënditse. Armët automatike dhe numri i madh i tyre, raketa hedhëse, mortaja, mina dhe eksploziv, qindra mjera fishek dhe pajisje ushtarake. Ky arsenal nuk i përket logjikës së vendmbrojtjes personale, por kundër rendit kushtetues të sigurisë së Republikës së Kosovës. Elementi subjektiv, pra qëllimi për destabilizim dhe cënim të rendit kushtetues, provohet përmes deklarimeve të dëshmitarëve, këtë rast të dëmtuarve Alban Rashiti, Çlirim Shaqiri, Misrat Kryeziu, Fahri Shala, Eles Peci, Sedat Dushi, Avni Shala, Alim Behramaj, si dhe dëshmitarëve anonim A2 dhe Efni. E drejta penale përveç se sanksionon shkeljen e normës, synon mbrojtjen e rendit juridik dhe të dërgoj një mesazh të qartë shoqërisë se cenimi i vlerave themelore nuk mbetet pa pasoja. Në një rast si ky, ku kemi të bëjmë me sulm të armatosur kundër Policisë së Republikës Kosovës dhe kundër rendit kushtetues, mesazhi juridik duhet të jetë i qartë, i prerë dhe i padiskutueshëm. Sulmet e organizuara dhe të armatosura kundër institucioneve shtetërore nuk tolerohen dhe ndëshkohen me ashpërsinë më të lartë parapar me ligj. Nëse në një rast me këto përmasa, me këtë shkallë të organizimit dhe me këtë pasojë fatale nuk aplikohet dënimi maksimal, atëherë dobësohet ndjeshëm efekti parandalues i ligjit penal të krijohet perceptimi i rrezikshëm i relativizimit të cënimit të rendit kushtetues. Çdo dënim me ull do të ishte disproporcion të qartë me gravitetin e pasojat dhe rrezikshmërinë e veprimit dhe nuk do të përmbushte as funksionin dëshkues, as parandalues të sanksionit penal. Në kuadër të bashkëkryes, Prokuroria Speciale propozon gjykatës që të shpallë
fajtorët Blagoje Spasojević, Vladimir Tolić dhe Dušan Maksimović. Për vepra penale për cilën akuzohen të ndaj secilit prej tyre të shqiptoj dënim maksimal të parapar me ligj, jo me pak se burgimi i përjetshëm.